Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, bashkëbisedoi me banorët e dy lagjeve në fshatin Katun Sukth mbi programin e saj për zhvillimin e bujqësisë dhe zgjidhjen e problemit të pronave. Duma tha se bashkia do të subvencionojë 30% të projekteve të fermerëve, si dhe brenda 6 muajve do të sistemojnë të gjitha rrugët drejt parcelave e do të jepet zgjidhje kanaleve të vaditjes dhe menaxhimit të rezervuarëve. 30% të financimit të çdo projekti tuaj do ta subvencionoj bashkia. Dhe ky 30% i financimit çdo projekti tuaj do të jetë bashk ecje në një projekt suksesshëm, sepse nëpërmjet produktit tuaj do ndërtojmë shtyllën e parë të zhvillimit gjithë bashkisë Durrësit. Krijimi i 11 pikave të vogla vitrina të produktit bujqësor është investimi i parë që do shkojë drejt për drejt me tregjet e mëdha rajonale. Brenda një viti e 8 muaj, të gjitha rruginat drejt parcelave duhet jenë të ndërtuara, se pa atë nuk prodhojmë dot atë produktin që e duam ta përdorim për turizëm. Ndërkohë, në lagjen tjetër, kandidati e djathtë u shpreh se do të jepet zgjidhje edhe problemit të ujit të pishëm. Njëkohësisht, kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit ka premtuar përfundimin e ndërtimit të shkollës në këtë fshat, ndërkohë që do të jepet zgjidhje çështjes së pronave duke bashkëpunuar ngushtë me komunitetin. Ti ndryshosh pamjen, ti ndryshosh moralin, ti shtosh besimin këtyre njerëzve. I gjejmë vetë punët, ju na krijoni mundësi. Rinovohet sistemi i ujësjellës si të mfshat para ca ditëve. Na detyrojnë me forcë të blejmë sahatet e këtyre 20.000 kur në dyqan ishte 8.000. Kjo skandaloze, skandaloze. Zoti Dago, mas e ka po, Durrësin kufom, ta shi ka vu ca buzë të kuqe aty, po kufomës nuk ishe me në buzë të kuqe. Shpresojmë që ju do të ndryshoni faqen Durrësit. Në 6 muajt e parë, gjithë situata e kanaleve vaditse dhe problemeve tjera që kemi të kanë bëjnë me prodhimin bujqësor, do filloj me emergjencë pastrimi, ne do të kemi më së fundmi një menaxhim të rezervuarve të ujit, të ujitjes, të vaditjes, duke ulur një pjesë të madhe të atyre kostove të tmerrshme që ju ka dhënë nafta e rritur, pesticidet e rritura, inputet e rritura, 5 projektet mëdha që kemi thënë, tregjet rajonale, rrugicat për parcelat, 30% që në subvencion bujqësisë, dhe të gjithë projektet që lidhen me kanalizimin dhe ujin e pishëm, por dhe ato që kemi thënë, zyra kadastrale për zgjidhjen e problemit të pronave, për këto që ka ende probleme pronat, pronat në mënyrë transparente do hapen para komunitetit,